A e dinit se në islam është një Santa Claus i fshehtë? Në fakt islami ka Santa Clausin më spektakular që ka ekzistuar ndonjëherë. Santa Clausi i fshehtë i islamit na shpëtoi të gjithëve që të mos shkatërohemi. A e imagjinoni se çfarë dhuratë fantastike që na ka bërë ai? Ne do të ishim asgjësuar prej kohësh, por dikush erdhi që të na shpëtoi. Bamirësin ton të mrekullueshëm mund të quajmë shpëtuesi i fshehtë i islamit. Me shumë mundësi nuk keni dëgjuar shumë për shpëtuesin sekret të islamit. A i punon në prapaskenë dhe muslimanëve nuk u pëlqen shumë të flasin rreth dhuratës së mahnitshme që ai na ka dhënë. Të krishterët kanë shpëtuesin e tyre dhe ata flasin për shpëtuesin e tyre gjatë gjithë kohës dhe e falenderojnë atë pa pushim. Çuditërisht muslimanët nuk e bëjnë këtë gjë. Ata e mbajnë identitetin e tij të fshehtë. Mua nuk më pëlqejnë sekretet, sidomos kur vjen puna tek dikush që më shpëton nga shkatërimi. Dua ta di se cili ishte ai që më shpëtoi në mënyrë që ta falenderoj për bujarinë e tij. Fatmirësisht shkrimet islame na japin të dhënat që na duhen për të identifikuar heronjën e fshehtë të muslimanëve. A e dini se cili është? Nëse mendoni se është Allahu gaboheni. Siç do ta shihni dhe në vazhdim, ishte shpëtimtari sekret i islamit ai që na shpëtoi nga Allahu. Allahu dëshiron që të na shkatëroj, por dikush na shpëtoi. A mund të gjeni se cili është? Nuk është Muhamedi. Tek hadithet e Buhariut, në hadithin me numër 2753 Muhamedi na ka thënë: Unë nuk mund t'ju shpëtoj nga ndëshkimi i Allahut. Muhamedi ishte i padobishëm, i pafuqishëm dhe i dobët. Pra kush na shpëtoi nga shkatërimi i Allahut? Kush është shpëtimtari ynë sekret? Në fillim le të zbulojmë arsyen pse dëshiron Allahu që të na shkatërrojë. Më poshtë do të lexojmë dy hadithe nga Muslimi, në të cilat Muhamedi na tregon se Allahu do t'i shkatërronte njerëzit nëse nuk do të mëkatonin. Në hadithin me numër 6621 të Muslimit lexojmë: Ebu Ejub Ensari transmeton se i dërguari i Allahut ka thënë: Nëse nuk do të bënit ndonjë mëkat për të cilin Allahu do t'ju falte, Allahu do të krijonte një popull që do të kishte mëkate dhe do t'i falte ata. Në hadithin me numër 6620 po të Muslimit lexojmë: Ebu Sirma transmeton se kur u afrua koha e vdekjes së Ebu Ejub Ensarit, ai tha: Unë e fshija nga ju një gjë që e kisha dëgjuar nga i dërguari i Allahut dhe e dëgjova të dërguarin e Allahut të thoshtë: Po të mos kishit kryer mëkate, Allahu do të kishte sjellë në ekzistencë një krijesë që do të kryente mëkate dhe Allahu do t'i kishte falur ato. Në hadithin me numër 6622 të Muslimit lexojmë: Ebu Hureira transmeton se i dërguari i Allahut ka thënë: Për atë në dorën e të cilit është jeta ime, nëse nuk do të bënit mëkate, Allahu do t'ju zhdukte nga ekzistenca dhe do t'ju zëvendësonte me ata njerëz që do të bënin mëkate dhe do të kërkonin falje nga Allahu, dhe ai do t'i kishte falur ata. Muhamedi i thot ndjekësve të tij se Allahu dëshiron që ata të mëkatojnë, që ai t'u tregojë atyre mëshirë. Sipas Muhamedit, po të mos kishim mëkatuar, Allahu do të na kishte zhdukur dhe do të na kishte zëvendësuar me njerëz që do të mëkatonin dhe më pas do t'i falte ata. Pra sipas këtyre shkrimeve shohim se Allahu ka nevojë që ne të mëkatojmë. Ai nuk mund të jetë i mëshirshëm pa mëkatar. Allahu varet nga krijesat njerëzore, pa të cilët me sa duket ai nuk mund të jetë plotësisht Perëndi. Allahu ka kaq shumë nevojë që ne të mëkatojmë saqë është gati të na shkatërrojë nëse ne nuk mëkatojmë. Kjo patjetër nënkupton se nëse nuk duam që të shkatërrohemi, duhet që të mëkatojmë. Nëse nuk e bëjmë jemi të vdekur. Por pse vazhdojmë që të ekzistojmë akoma? Pse nuk na ka shkatëruar Allahu? Allahu nuk na ka shkatëruar sepse ne kemi mëkatuar. Por pse mëkatuam ne? Për këtë pyetje leti drejtohemi Kur'anit. Në surën El Bekare, surën 2 në vargjet 35 dhe 36 lexojmë: Ne thamë: O Adem, ti dhe bashkëshortja juaj banoni në xhenet dhe hani lirisht nga frutat e tij ka të doni, po mos ju afroni asaj bimën e të bëheni zullumqar. Po djalli i bëri që ata të dy të mashtrohen në atë dhe i nxori ata nga ajo që ishin në të, e ne u thamë: Zbritni, jeni armik i njëri tjetrit, e ju deri në një kohë në tokë keni vend banim dhe dëfrim. Në surën El Araf, surën 7, në vargjet 19 deri në 22 lexojmë: O Adem, ti dhe bashkëshortja jote zini vend në xhenet, hani nga të doni e mos ju afroni kësaj peme, pse do të bëheni zullumqar? Shejtani i nxiti ata të dy, që t'u zbuloi atyre pjesët e turpshme që ishin mbuluar dhe tha: Zoti juaj nuk u ndaloi ju të dyve atë pemë vetëm që të mos bëhi me leq, ose të mos bëheni prej të përjetshmëve. Dhe ju bëri be atyre se unë jam këshillues për ju. Atëherë me mashtrim i zbriti. Pra bazuar në Kur'an pse mëkatuan Eva dhe Adami? Ata mëkatuan sepse Satani i tundoi. Po nëse Satani të mos i kishte tunduar, çfarë do të ndodhte? Do të ndodhte që Allahu do t'i kishte shkatëruar dhe do t'i kishte zëvendësuar me njerëz të cilët do të mëkatonin, në mënyrë që më pas ai t'i falte. Pra kush e shpëtoi Adamin, Evën dhe gjithë pasardhësit e tyre nga shkatërimi i Allahut? Sipas shkrimeve islame, ai që shpëtoi njerëzimin nga shkatërimi i Allahut është Satani. Është Satani, një xhin i keq kuptuar i cili erdhi të na shpëtojë nga Allahu. Dhe përse vazhdojmë që të mëkatojmë dhe sot e kësaj dite ne njerëzit?
ne më katojmë sepse satani na tundoj. Dhe Kurani na thot se pasi satani u gjykua, ai u zotua se do t'i qoj njerëzit si unë në rrugë të gabuar. Këte e ledzojmë në surën El Hijr, surën 15 në vargun 39. Iblisi tha, Zoti im, për shkak që më përzune, unë do t'ua zbukuroj të këqijat atyre sa të jenë në tokë dhe të gjitha ata do t'i largoj nga rruga e drejtë. Por si pas islamit nuk duhet që të mërzitemi për këtë gjë. Po të mos kishim dëgjuar djallin, Allahu nuk do të ishte në gjendje të na falte. Dhe nëse nuk do të ishte në gjendje të na falte do të tërboj dhe do të na shkatëronte. Pra nëse islami është i vërtet, ne nuk duhet të urejmë djallin, por duhet të falenderojmë. Nëse nuk do të ishte satani, ne nuk do të ekzistonim. Nëse nuk do të ishte për djallin, Allahu do të kishte shkatëruar të gjithë miqtë tan, gratë tona dhe fëmijët tan. Pra ai është shpëtuesi ynë i fshehtë, aleati ynë sekret. Por prisni sepse kemi akoma për të shtuar. Nëse Allahu do që njerëzit të mëkatojnë në mënyrë që më pas të ketë mundësi që t'i falë, kush rezulton të jetë armiku më i madh i Allahut? Duhet të jetë dikush që refuzon të mëkatojë. Nëse Muhamedi ka të drejtë, atëherë kundërshtari më i madh i Allahut rezulton të jetë Jezusi, sepse Jezusi nuk ka mëkatuar. Dhe këtë gjë e lexojmë dhe në shkrimet islame. Sipas Muhamedit tek hadithet e Buhariut në hadithin me numër 3286 lexojmë se Satani i prek të gjithë ata që vinë në botë me përjashtim të Jezusit. Ai nuk mundi që ta prekte Jezusin. Adami mëkatoi, Noa mëkatoi, Abrahami mëkatoi dhe Mojsiu mëkatoi. Muhamedi mëkatonte për sport sepse ai nuk donte aspak që të shkatërohej nga mosmëkatimi. Në këtë hadith lexojmë: Pejgamberi ka thënë: Kur lind çdo qenie njerëzore, Satani e prek atë në të dy anët e trupit me dy gishtat e tij, përveç Jezusit, të birit të Mërjemës, të cilin Satani u përpoq ta prekte, por nuk arriti, sepse në vend të atij ai preku mbulesën e placentës. Të gjithë profetët mëkatuan, përjashtuar Jezusin. Pra Allahu mund t'i falë të gjithë me përjashtim të Jezusit. Jezusi thjesht nuk ju bind urdhrit të Allahut për mosbindje. Kjo është gjë e keqe sepse Allahu na thot se çfarë pasoje kemi nëse nuk mëkatojmë. Muslimanët pretendojnë që e duan Zotin dhe nderojnë Jezusin, dhe se e përçmojnë Satanin. Por nëse shikojmë pak më me kujdes për ato që mëson kjo fe, gjejmë që Zoti i tyre do që ne të mëkatojmë, dhe na kërcënon me shkatërim nëse nuk mëkatojmë. Për këtë gjë Jezusi është armiku themelor i Zotit të tyre duke refuzuar që të mëkatoj, edhe kur Zoti i tyre e kërcënon me asgjësim. Heroi më i madh në Islam është djalli dora vet, i cili na shpëtoi nga zemërimi i Allahut, duke na bindur që të mëkatojmë, pra që Zoti të na falë sepse ai është vërtet tepër i dëshpëruar që të na tregoj pak mëshirë. A jam i vetmi që po mendoj se ka diçka që të bëm për të qeshur këtu? Nëse i jepni ndonjë kuptim këtyre mendimeve të budallëpsura dhe të çuditshme, të cilat i shohim sa herë që hapim Kur'anin dhe hadithet, ju lutem na e bëni të ditur.